Popullsia e Shqipërisë po të kurrë edhe plaket me shpejtësi. Rënja e kontributeve po çon drejt kolapsit skemën e pensioneve. Me lindshmërinë drejt niveleve më të ulta historike dhe emigracionin e pandalshëm, raporti kontributorëve po barazohet me pensionistët. Informaliteti masiv në tregun e punës dhe fenomeni dy borderove vijon të godasë rënd skemën e pensioneve prej 3 dekadash. Shteti financon mbi 350 milion euro çdo vit pensionet, ndërsa skema rëndohet nga disa qindra miliona euro borxh nga bizneset. Apo shkon drejt falimentimit skema e pensioneve? Han Mekuqi është 67 vjeç. Ajo jeton me bashkëshortin në fshatin Jazgjias të komunës Ballagat në Lushnje. Gjithjetën, ata e kanë kushtuar bujqësisë. Ata janë prindër të 3 fëmijëve, 2 prej të cilëve kanë ikur në emigrim. Çifti pensionistëve i ka dhënë jetën fshatit, por ata jetojnë në kushte jo fort të mira ekonomike. Hanmia ka punuar në kooperativ nga viti 72 deri në vitin 90, kur u ndryshuan sistemet. Sot, ajo merr një pension qesharak. Pensioni në atë kohë për t'i shti që i morëm në Gerdin, ka qenë 170.000 viti që t'i dërgë kontribut. I humën, 10 vite ja humën, se na i mundë, se na i qunë këgjaja nuk i di gjaja. I doli pensioni pastaj 84.000 lekë. Rahmani është orvatur në përzyrat e shtetit për të kërkuar hakun e anmes. Një pjesë e rëndësishme e kontributeve të saj nuk ekzistojnë në sistem. Të moshuarit janë detyruar të marrin tot 4 milion lekë kredi, në mënyrë që të derdhin kontributet e mohuara padrejtësisht. Absurdi qëndron se me gjithë interesat, shuma e shpenzuar shkon 7 milion lekë, dhe në fund e moshuara ka përfituar një pension minimal në nivelet e një ndihme ekonomike. Gjithë pengesën i ka arë në komunë. I ka shtjetë, vetë shtite 8 mëjtë për 9 mëjtë, saj bite, i shtiju 9. Aha, kje me letrat. Ku të shkoj e ma unë? Përsa, shpirti i me di që që kom vujt, e në që kom hejt që kom shlyet ta 7 milion. Ka marrë në borç, edhe kam në sot pa pagu. Nëse Hanmia nuk do të kishte paguar kontributet e mbetura, pasi mbushi moshën e daljes në pension sipas ligjit në fuqi, pensioni do t'i kishte dalë 6.000 lekë të reja. Një diferencë prej 2.400 lekë më pak se pensioni që merr, pasi shtoi kontributet përmes kredisë. Pra, ajo sot merr 8.400 lekë në muaj. Të moshuarës do t'i duheshin të konsumonte 20 vite pension sipas llogarive që të shlyente kredin, pavarësisht se ajo ka marrë borxh dhe ka shlyer totalisht bankën. Rasti anmes nuk është i vetëm. Janë me qindra të moshuar që kanë kaluar vështirësi të ngjashme. Të moshuarit si çifti pensionistëve në Lushnje, sot vuajnë krizën që ka prekur skemën e pensioneve të goditur rënd nga informaliteti dhe largimi i kontributorëve. Por çfarë po ndodh sot dhe pse skema është në rrezik të madh? Le ta analizojmë konkretisht popullsinë e fshatit ku jetojnë 2 pensionistët për të kuptuar problemin e madh që shtrihet në shkallën kombëtare. Në Jazgjias jetojnë diçka më shumë se 400 persona. Numri pensionistëve është 58, kurse popullsia në moshë pune nga 16 deri në 65 vjeç janë 86 persona. Pra punojnë 1.4 persona për një pensionist. Raporti duhet të jetë 4 të punësuar për një pensionist që skema të jetë e shëndosh dhe të mos e rrezikohet. Por në fakt situata është edhe më e komplikuar nga sa duket. Në skemën e bujkut, në fshatin që po analizojmë, janë të regjistruar vetëm 8 persona. Pra, raporti përmbyset dhe ata 58 pensionist janë fare të pambuluar nga kontributorët. Këtu qëndron thelbi i krizës dhe situata është e njëjtë në të gjithë Shqipërinë. Në mungesë të kontributorëve, hyn në lojë buxheti i shtetit, që në nivel kombëtar ndihmon skemën e pensioneve me mbi 350 milion euro. Këto janë para të munguara që do të duhet vinin nga kontributet. Jazgjiasi jeton vetëm me bujqësi, dhe ashtu si shumë fshatra të tjerë, banorët e mbetur janë kryesisht moshuarit.
Pjetër Bipcaka nuk e di nëse do të përfitoj pension apo jo kur të mbush moshën. Ai ka punuar në fermë dhe kooperativ si të gjithë në zonat rurale para 90-s, por pesimizmi që e ka kapluar me situatën e sotme e ka bërë indiferent. Ora me vesh a rrezik me tek për buk. Unë nuk di gjë a kam vite puna, s'kam vite puna. Janë ndik letrat atje mësomani, janë ndik dosjet, janë ndik s'kam asnjë lloj dinie, por vetëm e di se kam 2 vjet ushtrie. Myrtiza Kulla është 85 vjeç. Për shkak të viteve të humbura për punën në fermë, atij është dashur të paguajë para për kontributet për plotësimin e viteve të pensionit. Fillimi i vitit 69 nga gjithsej vitit 69 dhe me 18 janar 85 jem shput nga kooperativa dhe në vitin 91 kam pagu siguracionet. Atëherë kanë qenë me 16 dhe 17, tash shkoj kohët e fundit shkoj me 380, paguajt janë janë lek për diferencën. Pesimizmi ka përfshirë gjithë fshatin, i cili ka humbur shpresat e bujësia, duke i hedhur syt nga emigracioni. Skema e pensioneve të fshatit mbetet më problematikja. Pas 10 vitesh, fermerët që kanë punuar pas 90-s në bujësi dhe nuk kanë plotësuar kontributet shoqërore, rrezikojnë të mbeten pa pension. Por si funksionon skema e fshatit? Të vetë punësuarit në sektorin bujësor kanë detyrim ligjor që të paguajnë një shumë fikse në bazë të pagës minimale. Shumat fikse janë të ndara sipas zonave malore dhe fushore. Për zonat fushore, totali kontributeve për një të vetë punësuar shkon 38.400 lek. Ndërkohë, për ata në zonat malore, kontributet shkojnë në 29.400 lek në vit. Për të kryer sigurimin për periudhat kaluara, pagesa aplikohet kundrejt kamat vonesave përkatëse. Me reformën e 2014 ne i zhdukëm dallimet midis skemës fshatit dhe skemës qytetëve, skemës urbane, skemës rurale, por kemi vetëm një sistem, kemi vetëm një skemë, që skema e pensioneve për gjithë qytetarët e Shqipërisë dhe diferenca është në pagën që marrin. Sigurisht një fermer nuk mund të marrin dot të njëjtën pension me një të punësuar në një kompani private, që dhe ka pagën të themi 1 milion lek vjetra në muaj, sepse fermeri sigurisht me pagë minimale, po themi 300.000 lek vjetra, personi tjetër ka paguar 1 milion. Sigurisht nuk do të ketë njëjtin pension, se ndryshe ç'kuptim do kishte skema e pensionit, do quhej pastaj ndihmë ekonomike, të japim gjithë nga një sasi të caktuar lekës. Por fermerët nuk e shohin me leverdi skemën e pensioneve për fshatin. Ndarja është pasojë e ekzistencës së 2 sistemeve të veçanta që nga viti 67 dhe diferencave lidhur me kontributet e derdhura. Ishantarët e kooperativave bujësore kanë derdhur kontribute në masë shumë të vogël se sa të vetë punësuarit në qytet. Për rrjedhoi edhe formula për llogaritjes së pensionit ka qenë ndryshme. Të dhënat zyrtare tregojnë se informaliteti në bujësi është në masën 90%. Nga gati 750.000 fermer në të gjithë vendin, aktualisht janë të pajisur me NIP afro 70.000 fermer. Megjithatë, pajisja me NIP nuk i detyron ata të derdhin kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Skema e fshatit ka një privilegj të qenësishëm dhe jashtëzakonisht bujar. Rreth 60% të kontributit, varet nga zona fushore, zona malore, po në mesatare të themi, është diku ke 60% e kontributit të sigurisë shoqërore ja subvencionon buxheti i shtetit. Pjesëmarrja e ulët e fermerëve krijon 2 probleme kryesor. Një që është problem financiar për skemën, sepse ato janë të ardhurat të munguara, dhe e dyta është edhe një problem i cili ndoshta nuk ndihet sot, por do ndihet në të ardhmen, sepse gjithë ata që nuk paguajnë, sigurisht nuk do marrin pension. Që do thotë që do jetë një barrë sociale për shoqërinë. Kjo do të jetë një barrë sociale për shoqërinë, sepse nuk mund t'i lësh shtetasit pa pension në moshë pleqërie. Kur ata të arrijnë në moshën 70 vjeç, do t'i drejtohen pensionit social, që financohet totalisht nga buxheti i shtetit, pra nga taksa paguesit. Ata që dalin sot në pension, i kanë minimalisht 15 vite punë në kooperativa në kohën e komunizmit. Skema e sigurimeve shoqërore në bujqësi është mjaft problematike, duke patur parasysh edhe mënyrën e organizimit të shtetit shqiptar ose në fakt të shoqërisë shqiptare, ku një pjesë e madhe e popullsisë jetonte në fshat, ndryshe nga bota që këto skema i ka skema vullnetare, i ka skema private, po atje është 2 deri në 3% e popullsisë. Ne i kemi të detyrueshme, por këtu tek ne kemi qenë sepse kanë qenë 40% e popullsisë. Kemi fermerë që kanë punuar një jetë në bujqësi dhe nuk kanë paguar sigurimet për pjesën e mbas viteve 90 dhe nuk plotësojnë 15 vite për
për të marrë atë gjysmë pensioni. Të dhënat zyrtare të Institutit të Sigurimeve Shoqërore tregojnë se të vetë punësuarit në bujqësi për vitin 2022 janë 62.000 persona, me një rritje prej 4.000 nga viti paraardhës. Numri i pensioneve rurale për vitin 2021 ishte 107.000. Kjo skem është teje deficitare ndaj buxhetit të shtetit. Të vetë punësuarit në sektorin bujqësor janë të painteresuar të derdhin kontributet për të përfituar një pension pleqërie. Ekspertët shohin si problem të madh koeficientin që ka vendosur Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale për llogaritjen e kontributeve përpara viteve 90. Është një koeficient që thuajse minimizon kontributin që kanë dhënë ish kooperativat dhe ndërmarrjet bujqësore. Shumica e fermerëve dalin me pension edhe pse mbushin 15 vite, dalin marrin 85.000 lekë të vjetra. Ne s'kemi kufit minimumit jetik, por është shumë poshtë minimumit jetik, besoj. Bujqësia, dega që zë gati 1/5 e ekonomisë kombëtare, po të kurret me shpejtësi. Një tregues që paralajmëron përkeqësimin e situatës në skemën e pensioneve. Fermat e vogla blegtorale me 1 deri në 3 krerë po të kurren me shpejtësi, jo vetëm nga paksimi i popullsisë, por edhe nga plakja e saj. Masat sociale që duhet të bëjnë qeveritë është që ta ulin moshën atij pensionit social që ata që kanë punuar në bujqësi, që realisht kanë kontribuar në ekonominë e këtij vendi, pavarësisht se nuk janë përfshirë nga skema, të përfitojnë atë të paktën pensionin social. Të vetë punësuarit në bujqësi kanë një problematik të re, që lidhet me plotësimin e dosjeve me dokumente. Aktualisht fermerët duhet të paguajnë tarifa dhe të plotësojnë dokumentacionin online. Për këtë kategori të shoqërisë është e vështirë të adaptohen me teknologjinë, aq më tepër në një moshë pensioni. Shkonin te Agjencia e Sigurimeve dhe i orientonin dhe i plotësonin dokumentacionin pa pagesë. Aktualisht sot duhet paguajnë tarifa shtetërore edhe duhet t'i bëjnë online që për këtë stres, për këtë target group është e vështirë. Shkojnë në zyrat e sigurimeve dhe askush nuk e sqaroni për cilën, thonë shkoni te Albania, aplikoni online. Është një problem shumë i madh që duhet ndërhyrë sepse është një target group që nuk i ka mundësitë për ta marrë këtë shërbim nga Albania dhe të hiqen edhe këto tarifat që paguhen. Skema për fermerët ka një problematik që edhe në rastet kur fermerët janë të deklaruar, derdhja e kontributeve mbetet pas zgjidhje afatgjatë. Regjistrimi me NIPT jo domosdoshmërisht sjell detyrimin për të paguar kontribute. Si sindikat para 3 vjetësh ka qenë kërkesë që të lidhte skemat e subvencionimit për fermerët, të lidhte me detyrimin për të paguar kontributin e sigurimeve shoqërore dhe nuk do kishim këtë problem që kemi sot. Aktualisht buxheti i shtetit subvencionon pensionet e fermerëve me 28 miliard lekë në vit, ose afro 250 milion euro. Pas 10 vitesh, pritet që skema t'i rëndoj buxhetit ende më shumë, duke marrë parasysh indiferencën e fermerëve për të paguar kontribute. Po ashtu, në të ardhmen parashikohet rënja e remitancave. Nuk mundet dot që të ushtrosh temi presion, siç mund të bësh me organet tatimore ose me polici që të mund të mbledhësh kontributet. Megjithëse kontributet vetë punësorëve janë të detyrueshme me ligj. Ajo që ne bëjmë është vetëm nëpërmjet bindjes, po themi marketingut që i bëjmë. Në këtë situatë, pensionistët e ardhshëm të fshatit mund të mbeten pa mbështetje. Zgjidhja e vetme është artimi i politikave që të ndikojnë në ndërgjegjësimin dhe nxitjen e shtimit të kontributeve në skemë. Por që të ndodhë kjo, kërkon njohjen e qytetarëve përmes një skeme, e cila i sjell qytetarit përfitime të rëndësishme për vitet e pleqërisë. Për fat të mirë, vazhdon akoma tradita që fëmijët kujdesen për prindit. Por nuk është kjo marrëdhënie që duhet të bazohet shoqëria jonë. Ne kemi dëgjuar dhe kryeministra dhe ministra që deklarojnë që ne dimë që ky pension që marrin nuk u mjafton brezit të ret, por dimë që është kontributi i fëmijëve, por nuk mund çeveriset kështu dhe nuk duhet të jetë kjo zgjidhje. Çdo qytetar ka shtetin kujdestar dhe marrëdhënia duhet të konsistojë në çfarë jep ai për shtetin dhe çfarë bën shteti.
Shqipëria po plaket dhe po shpopullohet. Kjo do thot më pak potencial të ri për punë. Raporti mes kontributorëve dhe pensionistëve po pëson një anomali të rëndë. Në këtë situatë, çdo vit më shumë, paratë e taksa paguesve shkojnë për të financuar skemën e pensionit. Por si është arritur deri këtu dhe çfarë ka shkuar keq për Shqipërinë? Skemat e pensioneve u krijuan pas luftës së dytë botërore sipas principit pay as you go. Ata që ishin në punë paguanin taksa dhe kontribute në mënyrë që të moshuarit të mos mbeteshin peng i vullnetit për të bërë bamirësi apo për të mbajtur nga fëmijët. Skema sipas kësaj logjike qëndronte më këmbë, sepse numri i pensionistëve ishte shumë i kufizuar. Pjesa më e madhe e popullsisë ishte në marrëdhënie pune. Raporti atyre që përfitonin pension me ata që kontribonin ishte në favor të kontribuesve. Por vit pas viti, raporti mes kontributorëve dhe përfituesve nisi të thyej. Pak a shumë, kjo ka ndodhur edhe në vendin tonë. Kjo problematik ka lindur dekadat e fundit, kur emigracioni ka zbrazur vendin dhe lindshmëria është ulur. Sipas Instat, më 1 janar 2022, popullsia e Shqipërisë rezulton 2.79 milion banor dhe krahasuar me vitin 2011 është ulur me 3.9%. Prirja në rënje vazhdon të jetë e pranishme nga vitet e mëparshme për shkak të migracionit. Ajo që është më shqetësuesja është fakti se popullsia e Shqipërisë është plakur me gati 5 vjet në dekadën e fundit, midis viteve 2012-2022. Në vitin 90, mosha mesatare ishte 27 vjeç. Tani pas 33 vjetësh, mosha mesatare në Shqipëri është 38 vjeç. Shqipëria nuk ka ende popullsinë më të plakur të Europës, por ka ritmet e plakjes më të shpejta. Vendi ynë po plaket më shpejt se sa vendet e tjera si Portugalia, Greqia, Italia, Spanja, Gjermania e të tjerë. Referuar e Eurostat, vendet e Bashkimit Evropian janë plakur mesatarisht 2.2 vite gjatë periudhës 2012-2021, pra 2 herë më pak se Shqipëria. Sipas projeksioneve të Instat, popullsia do të vazhdoj procesin e plakjes dhe mendohet që mosha mesatare e saj të arrijë në 42.1 vjeç në vitin 2031. Me ndryshimet demografike të pritshme në vitet e ardhshme, ky kontribut mund shkojë edhe më keq, pra mund shkojë edhe më pak se sa 1. Çka do të thotë pra që aritmetika tashmë bëhet e pa suportueshme më. Kështu që nevoja për të ndryshuar ligjin mendoj që është e rëndësishme. Ndryshimet parametrike që i kemi bërë sistemit e kanë përsëri të pamundur që të jenë mbështetëse të kësaj skeme në afatin e gjatë. Parashikimet ishin mjaft pesimiste dhe në një raport të Organizatës së Kombeve të Bashkuara të publikuar pak kohë më parë. Por llogaritja tregoni se grup mosha 65 vjeç e lartë do të rritet me gati 20% deri në 2050-ën. Ndërkohë, mosha 0 deri në 19 vjeç do të ulet më shumë se 10% për shkak të lindshmërisë së ulët dhe emigracionit. Në këtë situatë, skema e pensionit kërcënohet gjithmonë më shumë. Të dhënat tregojnë se në vitin 1970, për 10 pensionist punonin 74 persona. Thëndryshe, një pensionist për 7 punëtor. 52 vjet më vonë, për 10 pensionist, paguajnë kontribute 11.5 persona. Pra, raporti sot po shkon thuajse i barabartë mes të punësuarve dhe pensionistëve, duke çuar skemën drejt kolapsit. Rast se qeverit do jenë strikt që kontributet të mbulojnë pagesat e shërbimit social, skema është falimentuar, sepse ne ishim 2 punonte 1 merë të pension, tani jemi 1 punon 1 merë pension dhe në këtë largim të brezit të ri që evidentohet çdo ditë, ne do katandisemi që 1 punon dhe 2 marrin pension. Kështu që do i ngelet barë buxhetit shtetit të kompensoj gati 80% këtë skemë, sepse besoj që në këtë trend që ka 20% e skemës do plotësohet nga kontributet. Sipas të dhënave të ISSH-s, në vitin 2013 merrnin pension 570.000 persona. Në 2022-shin, numri shkoi në 686.000 persona që marrin pension. Pra plot 116.000 përfitues më shumë në skemë. Ndërkohë, numri kontribuesve në skemë në vitin 2022 ishte rreth 790.000 të punësuar. Pra për një pensionist kemi 1.15 punësuar. Skema e sigurisë shoqërore në Shqipëri sigurisht funksionon normalisht. Kemi një shtim të pjesëmarrjes së skemë, do të thotë që ka një interes të shtuar të qytetarëve për të marrë pjesë në skemë, domethënë të paguhet nëpërmjet pagimit të kontributeve. E dyta, skema që kur është krijuar nuk ka pasur në një vështirësi financiare në kuptimin e mos pagimit ndonjë përfitimi. Koha e shërbimit është reduktuar ndjeshëm, që do të thotë që
sistemi funksionon, madje po ta krahasojmë me disa vende të reale, për shembull, po ta krahasojmë me Greqinë, jemi jashtëzakonisht shumë më të shpejtë se ata në caktimin e pensioneve. Por skema mbetet deficitare në shumë më të mëdha ndaj buxhetit të shtetit, sepse është ky i fundit që financon pensionet dhe mbyll gropën e madhe financiare që hapet çdo vit më shumë. Gjatë periudhës 2006-2010, subvencioni nga buxheti i shtetit për pensionet pothuajse u dyfishua nga 18 miliard në 34 miliard lek. Aktualisht, buxheti e financon skemën e pensioneve të ISSH-s në masën 350 milion euro, ose gati 40 miliard lek. Çdo vit ekonomia shqiptare u mbet thuajse 2% të PPB-s për të mbuluar deficitin e skemës së pensioneve. Sistemi publik i sigurimeve shoqërore do të vazhdojë të mbështesë me të ardhura 744 deri në 792.000 persona. Për llogaritet që deri në vitin 2025 do të duhen së paku 100 milion euro shtesë për 48.000 vet që do t'i shtohen brezit të tretë. Pra nga 350, mbështetja nga buxheti i shtetit do të shkojë në rreth 450 milion euro. Bazuar në këto problematika që nuk janë vetëm shqiptare, skema e pensioneve konsiderohet një nga rreziqet e ekonomive botërore sot. Por a ka rrezik të falimentoj skema aktuale e pensioneve? Duhen menduar forma të tjera alternative duke i dhënë më shumë individit liri. Më shumë individit liri do të thotë që fjala vjen depozita mund të ishte një mënyrë alternative shumë interesante, ndryshimet jo parametrike të sistemit, pra përfshirja në reformë e mënyrave ku një brez kujdeset për brezin tjetër brenda familjes, siç kemi detyrimet fjala vjen për mbajtur fëmijët, po kështu fëmijët kanë detyrim për mbajtur prindërit, pra mund të futen dhe të mendohen skema të tilla. Skemat e pensioneve nuk falimentojnë asnjëherë. Dhe sigurisht që skema nuk falimentojnë asnjëherë, sepse është skemë publike e bazuar mbi kontributin e brezave, mbi bazë solidariteti, rispëndarje të ardhmes edhe disa parime të tjera. Po, skema mund të jetë në vështirësi. Domethënë, dhe ku është vështirësia? Vështirësia është tek deficiti i skemës, domethënë a mjaftojnë lekët që mblidhen si kontribut për të paguar pensionistët, dhe këto janë vështirësitë që mund të ketë skema, por skema asnjëherë nuk ka për të falimentuar. Skema nuk mund të falimentojë, por derisa do ketë njerëz që do kontribuojnë në atë skemë. Por sigurisht skema nuk do i përgjigjet gjithmonë në kohë stadit të zhvillimit që do ketë shoqëria në momente të caktuara. Skema aktuale e pensioneve mbështetet në 2 kolona. Kontributet që derdhen në shtet, që është kolona e parë, dhe kontributet private vullnetare që quhen kolona e tretë. Skemës i mungon kolona e dytë, që është një prej propozimeve të mundshme të ekspertëve. Kolona e dytë mund të vendosë detyrime ndaj kompanive për të derdhur një përqindje të caktuar kontributesh tek një fond privat. Por këtu ka kosto shtesë. Në Shqipëri pensioni privat vullnetar ka rreth 15 vite që funksionon, por duke qenë se tregjet financiare nuk janë shumë të zhvilluara, nuk ka një interes të lartë për pensionet private. Të dhënat e autoritetit të mbikëqyrjes financiare tregojnë se numri i antarëve në tregun e fondeve të pensioneve vullnetare është rreth 36.000 persona në shtator 2022. 52.6% e antarëve marrin pjesë në planet individuale, 46.7% në ato profesionale dhe 0.6% marrin pjesë në të dy planet. Ky portofol ka vlerën e rreth 5.5 miliard lekëve, ose thon ndryshe, rreth 40 milion euro. Njohita me sistemi në Gjerman, atë janë shumë të zhvilluar fondet profesionale, çdo subjekt, kompani, mbi një numër të caktuar punojësish 15-20 është i detyruar që punojësit e tyre të kenë edhe një fond profesional të asaj kompanie. Sigurisht kjo vjet marrëveshje midis sindikatave, midis punëdhënësve dhe punëmarrësve përcaktohen edhe këto raporte, por kur çdo njeri e shikon në veten pjesëmarrës në 2 a më shumë sisteme duke ndihmuar shumë edhe skemat e solidaritetit. Në vitin 2014, u krye një reformë që konsistonte në vendosjen e pensionit social, rritjen e kontributeve dhe rritjen e moshës së daljes në pension. Tashmë ka kaluar thuajse 1 dekadë nga ajo reformë, por nuk shihen rezultate në drejtim të shëndoshjes së skemës. Kjo është ndikuar më pas edhe nga emigracioni. Pati një funksionim
fillestar, të cilin mund ta gjykojmë se dha efekte për sa i përket rivlerësimit të pensioneve në përgjithësi, por krijoi diferenca të mëdha për sa i përket problemeve të kaluara dhe kjo lidhet pensionet urbane me pensionet rurale, kanë atë diferencë e cila ende nuk arrin dot të mbushet, madje pensionet rurale tashmë kanë një largim nga skema për shkak të mosinteresit që përfaqëson vlera që ata do të përfitojnë në të ardhmen. Dhe në Shqipëri po shkojmë drejt moshës 68 vjeçare për meshkujt, ndërkohë që në Paris i po digjet sepse mosha mund shkojnë në 64 vjeç. Kjo mundësi reforme për më tej është e pamundur më. Nuk mund të shkojmë më shumë sa kaq. Së dyti kemi rritur kontributet e sigurimit shoqërore, pra nivelet e kontributit e sigurimit shoqërore janë pothuajse edhe më të larta se në vendet e rajonit, sepse në qoftë se ne do të vazhdojmë që të rrisim, nuk do të bëjmë gjë tjetër veç se dekurajojmë pjesëmarrjen në skemë dhe rrisim informalitetin në tregun e punës që edhe tashmë është jashtëzakonisht i lartë. Kjo skemë s'do falimentoj kurrë, thjesht do buxhetohet çdo vit e më shumë lek, derisa një ditë do themi, siç e ka bërë Evropa, boll më, duhet ta subvencionojmë me sisteme të tjera, të cilat janë më fitimpruese ose më të përshtatshme për situatën aktuale. Problemi kryesor i skemës është deficiti, por ky problem zgjidhet vetëm me zhvillimin dhe rritjen e ekonomisë. Nëse sot është hedhur për diskutim kolona e dytë e mundshme, atëherë do të kishim një rritje të taksave dhe kontributeve. Pra do të kishim një barë të re për taksa paguesit, në një kohë kur inflacioni e ka bërë thuajse të papërballueshme jetesën për shumë shtresa të shoqërisë. Krijimi i një kolone të dytë ose fuqizimi i kolonit të tretë, do të thotë që do shtosh një pension suplementar mbi atë pensionin që t'jep skema obligë, që do të thotë që pensionistët në moshën e pleqisë do kenë më shumë të ardha, do bëjnë një jetë më të denjë. Është e mundur që të bëhet një kolonë e dytë në Shqipëri, po pyetja që shtrohet këtu është kush do t'i mbulojë kostot. Këtë lek të munguar që do i nga kolona e parë do nga kolona e dytë është deficiti i pastër, kush do ta paguajë? Dhe kur themi kush do ta paguajë, sigurisht do të jetë buxheti i shtetit, por buxheti i shtetit nuk është i shtetit, buxheti i shtetit është i yni. Kështu që në farë mënyrë nga taksat tona do bëhet. Shqipëria rëndom përballet me një fenomen që ka shënjuar tregun e pagave në 3 dekada. Fenomeni dy borderove. Ky njihet gjerësisht si informaliteti gri. Punëdhënësit deklarojnë pagë minimale referuese dhe pjesën tjetër e jep në dorë. Gjithçka bëhet për të paguar sa më pak kontribute. Pra këtu po flasim për një prej problemeve më të mëdha në skemën e pensioneve që ndikon krizën që ndihet sot. Personi që shihni të censuruar është një 35 vjeçare që punon në një call center. Identiteti i saj nuk mund të zbulohet, pasi në të kundërt rrezikon vendin e punës. Prej 10 vitesh, ajo është orvatur si operatore nga njëra kompani në tjetrën. Ajo është një prej mira të punësuarve që gjen veten në skemën ngri të informalitetit apo në skemën e dy borderove. Unë kam 10 vjetë që punoj në tregun e call centerave. Aktualisht jam në një kompani të madhe, por kam vënë re që kudo në këtë treg është njësoj përsa i përket pagës. Mund të marrësh edhe pagë të madhe, por ti gjithmonë e kthen një pjesë sepse duhet të paguhen sigurimet shoqërore ose edhe sepse kompania ka kosto më të mëdha nëse të siguron për një pagesë të madhe. Unë aktualisht te kompania ku punoj pagën e kam 350 euro, por 70 euro ja kthej mbrapsht kompanisë tek zyra e financës për arsye që më paguhen sigurimet shoqërore. Atë pjesë të pagës që e ka të deklaruar sipas ligjit, ajo detyrohet ta kthej pas. Kjo është një tipologji e fenomenit. Ka raste të tjera, kur punojnësi merr në bank pagën minimale të parashikuar në ligj dhe diferencën e merr dorëzi. Unë kam punuar në shumë call centera të tjerë në këto 10 vite dhe situata ka qenë e njëjtë. Ne edhe bonuset nuk i marrim në bank, por i marrim me zarf në dorë. Situata është akoma më e rëndë për shumë kolege të mia, sepse atyre nuk ju paguen sigurimet fare, vijojnë të punojnë nga shtëpia që nga periudha e pandemisë. Sektori shitjes dhe marketingut përmes call centerave është një burim i rëndësishëm punësimi në vend, veçanërisht për brezin e ri. Njëkohësisht, një prej sektorëve më problematik. Ne tentuam të intervistojmë punonjësit e sektorit, por askush nuk preferon të komentoj. Të dhëna nga drejtoria e tatimeve tregojnë se aktualisht janë 600 call center aktiv.
Numri të punësuarve në total për periudhën e fundit tatimore është rreth 13.000. Kurse të dhënat nga sindikata e punonjësve të call center flasin për 25.000 të punësuar në këtë sektor, të cilët janë gjithmonë në rritje. Kjo do thotë që gati 50% e sektorit lundron në informalitet. Në sektorin call center është një informalitet goxha i lartë, paraqitet në disa forma të ndryshme. Forma kryesore është ajo e deklarimit të një page dhe pagesës punonësit të një page tjetër, për efekt të uljes së kostove nga ana e kompanisë. Kryesisht flasim për kompanitë të cilat ushtrojnë punën e tyre në tregun e outboundit, pra në shitje. Kryesisht deklarojnë paga shumë herë më të ulta ose pagën minimale sipas ligjit, ndërkohë që punonësit pjesën tjetër e japin në dorë. E gjithë kjo skem rëndon kontributet që derdhen për pensionet. Nëse deklarimi është i mangët, kjo sjell deficit në skemën e pensioneve. Efekti drejt për drejt tek të rinjt është pensioni minimal kur të arrin moshën, ose pension zero kur janë 100% të padeklaruar. Shumica e tyre janë koshent që nuk u paguhen sigurimet siç duhet, por pjesa kryesore të rinjve kanë një mendim që thonë që ne do punojmë për pak kohë këtu në call center, na duhen këto lekë sa më shumë, sepse pastaj do të largohemi nga Shqipëria pra drejt vendeve të Europës. Referuar të dhënave, ekzistojnë qindra ankesa nga punonjësit e sektorit. Abuzimet nga punëdhënësit janë të natyrave të ndryshme. Nga fenomeni dy borderove, te pagat e papaguara për muaj me radhë. Ankesat që ne na vijnë janë të shumta. Kemi ankesa mbi diskriminimin në punë, mos pagesën e sigurimeve shoqërore. Janë disa raste, 2-3 raste në një kompani shumë të madhe në Tiranë, e cila praktikisht u paguan sigurimin mbi rrogën minimale, por nuk u hedh pagën. Pra këta punonjës kanë mbi 6 muaj dhe 1 vit pa pagë, ndërkohë që sigurimet në shtet deklarohen. Fenomeni është i shtrirë masivisht në të gjithë sektorët, me gjithë aksionet e ndërmarra her pas here nga institucionet. Mira persona që plotësojnë kriterin moshë dhe vite pune, nuk arrijnë të përmbushin kushtet e daljes në pension dhe rrjedhimisht përfundojnë me pagesa minimale. 2 vitet e fundit, vlera e pensioneve të reja po vjen me ulje, sepse përfituesit kanë pak vite me sigurime. Kjo ka sjell një rritje të shpejtë të personave që po trajtohen me pension social. Problemet e sotshme të tregut të punës pritet të prodhojnë një stres të varfër pensionistësh në vitet që do të vinë. Interesant është fakti që përpos heqjes së taksës së biznesit të vogël, të vetë punësuarit deklarojnë pagë minimale për të ulur sa më shumë vlerën e kontributeve që derdhin. Kontributet e sigurimeve shoqërore kanë pësuar ulje të pagesës në dekadën e fundit. Më shumë se 65% e pagave taksohen në mënyrë progresive dhe tatimi mbi fitimin është arritur në një normë që arrin te 15% e fitimit bruto. Referuar anketave të organizatës botërore të punës, vërehet se punësimi informal në Shqipëri është më së shumti në aktivitete të tregtisë me pakic 41%. Më pas vjen ndërtimi me 19%. Individët privat dhe të njohurit e tyre ku bëjnë pjesë antarët e familjes, miqtë e të tjerë, janë burimi kryesor i punësimit informal. E para njerë kemi një treg të lartë informal, pra individës të cilët nuk regjistrohen në skemën e sigurimit shoqërore, dhe akoma më problematike janë nën raportimit e pagave, pra deklarimet e pagave shumë të ulta nga pagat reale, në mënyrë që kompanitë pra të reduktojnë kostot e punës, por kjo vjen në kurriz të sparit të brezit aktual dhe nga ana tjetër ndikon edhe për vetë mirëqenjen e këtyre individëve, sepse në të ardhmen, meqense se llogaritja e pensionit bazohet në të ardhurat dhe në kontributet që ke bërë për gjatë viteve, kuptoj që edhe përfitimet e tyre të ardhshme do të jenë jashtëzakonisht problematike. Sipas të dhënave më të fundit të Institutit Shqiptar të Statistikave, gjatë vitit 2021, punësimi informal në sektorin jo bujqësor arriti në 29.4%, diçka më pak se viti paraardhës. Por Organizata Botërore e Punës ka llogaritur për Shqipërinë një informalitet në tregun e punës prej 56.7%. Nga afro 1.2 milion persona që raportohen si të punësuar, vetëm 48% e tyre janë të punësuar me pak të deklaruar. Kjo bie ndesh me të dhënat zyrtare të Instat, që përllogarit informalitetin rreth 30%. Rrogat ne kemi shumë se çfarë deklarojmë. Të ja u them hapër të gjithëve këto. Jam ndier keq kur kam dëgjuar një sipërmarrës që deklaronte kryeministrit që unë realisht jap tjera paga. Është e papranueshme. Në rast se kjo do ndodhte në vend tjetër të Evropës, do ishte një skandal i madh. Një problematik tjetër e rëndë dhe absurde
është vjedhja e sigurimeve shoqërore. Pavarësisht se punonjësve u janë mbajtur nga rroga detyrimet si në shtet, ashtu dhe në sektorin privat. Mashtrimi në sigurime është parashikuar në nenin 145 të Kodit Penal. Prokuroria e Përgjithshme deklaron për Inside Story se çështjet e hapura në lidhje me mashtrimin në sigurime janë më shumë për ata që falsifikojnë moshën dhe dokumentet për të përfituar pension. Të dhënat nga Prokuroria e Përgjithshme për veprën mashtrime në sigurime tregojnë se nga viti 2012 deri në 2016 numri çështjeve ka ardhur duke u rritur çdo vit. Nga 50 çështje në 2012 në 726 në vitin 2016. Bie në sy fakti se vitet e fundit numri denoncimeve ka ardhur në rënje. Gjatë vitit 2021 u regjistruan vetëm 16 çështje që lidhen me mashtrimin në sigurime. Në arkivën e gjykatës së Tiranës ekzistojnë qindra çështje që lidhen me këtë vepër penale. Pas verifikimeve të kryera në sistemin e menaxhimit të çështjeve penale të gjykatës për periudhën 2013-2022, rezultonte janë dhënë nga gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë, gjithsej 386 vendime penale që lidhen me veprën penale të parashikuar nga neni 145 i Kodit Penal. Inside Story disponon vendime të ndryshme të gjykatës së Tiranës që zbulojnë tipologji të ndryshme mashtrimesh në fushën e sigurimeve shoqërore. Në një rast, një qytetar ka përfituar pension pleqërie, edhe pse për vite me radhë ka jetuar jashtë territorit të Shqipërisë. Ky e vërtetuar përmes sistemit Teams dhe provave të tjera në dosje. Në një tjetër rast, një qytetare ka përfituar rreth 1.2 milion lekë sigurime padrejtësisht, duke falsifikuar dokumentet. Rastet të tilla përfaqësojnë qindra çështje në dyert e drejtësisë, që në final kanë një pasojë: rëndimin e skemës së pensioneve. Raporti fundit i KLSH-s ka gjetur se plot 22 herë ndryshime në legjislacion nuk kanë arritur reformimin e sistemit. Raporti konfirmon gjetjet e këtij ulëmtimi sa i takon raportit të kontribuesve dhe uljes së numrit të siguruarve në bujqësi. Ka tendencë në rritje numri përfituesve, duke mbajtur shkallën e vartësisë së sistemit në nivele të ulta, një kontribues për 1.42 përfitues. Rritja e vlerës së kontributave të mbledhura në tërësi i dedikohet rritjes së pagës minimale me ligj. Sipas të dhënave zyrtare, mbi 103.000 biznese, kryesisht të vogla, rezultojnë debitor në skemën e kontributeve. Vlera e debis shkon plot 15.8 miliard lekë, ose thënë ndryshe, rreth 140 milion euro. Kjo prek drejt për drejt skemën e pensioneve. Problem kemi patur vazhdimisht në fakt me ndërmarrjet shtetërore, buxhetore, të cilat për shkak të vështirësive financiare nuk kanë derdhur kontributet e sigurimeve dhe her pas here ne kemi bërë amnisti. Unë mbaj mend edhe në vitet 90 sidomos edhe më pas bëheshin amnistit të her pas hershme për të falur kontributet e sigurimeve shoqërore, të cilat normalisht presupozohet që derdheshin nga buxheti i shtetit. Një problematik tjetër sipas ekspertëve, që rezulton me mungesë të ardhurash në arkën e ISHS-s, janë profesionet e lira. Sipas ligjit në fuqi, pavarësisht të ardhurave, subjektet në fjalë derdhin kontribute duke marrë për referencë pagën minimale. Pra sado që të jenë përfitimet mujore që ata kanë, kontributet që derdhin kanë për referencë pagën minimale. Krizën e pensioneve sot, shoqëria shqiptare e ndjen në nivelin e ulët që përfitojnë të moshuarit. Ne çalojmë në ligj. Po ta keni dëgjuar debatin që 60% e punonjësve siguruar me pagë minimale, në pamje të parë le përshtypjen sikur gjithë punëmarrësit paguhen me pagë minimale, por lihet jashtë kontekstit që janë bizneset vetë punësuar dhe në ligj është shkruar që një vetë punësuar ka obligim ligjor të paguajë sigurimin për pagën minimale. Ky dokumentar zbuloi një krizë të re që është shumë pranë dhe mund të thellojë edhe më shumë problemin. Në të ardhmen, rrezikohet kolapsi i skemës. Problematikat janë të shumta, nga paksimi i kontributorëve për shkak të emigracionit, të evazioni fiskal dhe fenomeni dy borderove. Zgjidhje janë politikat e duhura që nxisin shtimin e kontributeve dhe frenimin e fenomeneve të jashtëligjshme, që nesër do të kthehen në bumerang për shoqërinë.